Mitrovica, mie, televizioni parship në rajonin e Mitrovicës. Shko ka mirë shpjetë, ka i ba. Unë e morë mjeshtër. Morë pa që nëni, shka të gjithet? A me dje pa që do bëjë shirëma që të kinë se bëdëm i morë. Po, me njerë. Po, edhe të shirë që kinë që po, për një. Pa që dërë mojë. Po, të shirë mi morë që të kinë mjeshtër. Që mu në shpe shirë. A masi? A di shka më rinë në doje që ati. A të më stërë. Më rinë që të kështë. Me djonë jam. Së të bush. Që është të përgjyë se kita? Boka kajmat. Ola me shtrejt taze, të sotim sotë prejsh. Po, po përshihet. Kënë gjithë tjom një përse të. Kur ma të njështë një post? Që, unë aftë, ta më asim shtë? A di shka, pita shpi se se gjy se më start mërzi. Do e shkë. Po krejta? Po krejta. Nalu. Ta shkim që të, fërte një është. Me boka maj. Në rëpër krejt? Ja, ja. E bërën të një është. Ati shka? Këtë që tjetër është tam? A, mu është ashtë i gjyskile që tu më abodikon. Një gjyskile? Në gjyskile më pata të sopa qërëve? Sopa qërëve? Qeve maj manë si s'ta mullu, pëse e ka ma fola? Me pare! Mjerë për mështëre, s'ka problem. Qashtu? Ha, thej, her. Sa buki masra atë gjerja? 25.000 dinar. Duhet li mëshim, pështele që ati me s'ni. Shkruje që aty në blok me pare t'i bi pare. A djonja. Shkruje që këtë miqin aprishe dhe edhe vërësie. Ha, shkaj frinë hunë, shakëm që është tamë. Se e ka ma falja, sa e kom kondë është të një agonin. Me pare t'i bi pare.